Madani në këto minutat para. Çdo ndeshje kam përshtypjen që deri në fund të stinorit do të jetë e rëndësishme tani. Por objektiva që kanë të dy skuadra, por edhe skuadra tjera të Superligës në kampionat me të vërtet shumë interesant. Vjen arkimi rrezikshëm Godiça, Binjalli 0-1. Kalon përpara Xhilani, perfekt ishte ai arkim. Nga Arnola Madani. Reagimi jo i miri mbrojtës, shtangët Bylbyl Sokoli. Sikurse gjë skuadra Malishevës, do ta shohim edhe njëherë përsëritjen. Kishte hapësira Ramadani aty. Arkimi i tij ishte perfekt. Në rastin e parë sot shënohet gol. Minuta 12. Po shohim ka ankesat e Jamurataj nga futbollistët të vendës. Po shohim Veliu që ankohet diçka. Na ka ndonjë dyshim për golin që sapo u shënua, do të shohim pas pak. Por momentin goli është i rregullt. Ne shohim këtu Arno Ramadani, arkimi ishte perfekt, do të thonë. Bilalli që fiton duelin me Veliun për ta quar në rrjet atë top nga afër. Nuk mundi të bëj asgjë, shumë afër ishte Bilalli, aty nuk mundi të bëj asgjë, Gashi nuk i la asnjë ças. Gardiani do bërtë së Malishevës Bilalli. Kërko ka rinisur loja 0-2. Ka shënuar Xhilani me anto me Vlan Zekës. Në minutën e 31, 2 fishon skuadra e Zekër ja Ramadanit. Presim për sëritën për ta kuptuar më mirë se s'ka ndodhi këtu. Si rodhi ky aksion që e soli edhe golin e dytë për mysafirët. Shtangët tronditët edhe njerë tjetër Malisheva. Minuta 31, Bilalli dhe Zeka kanë shënuar. Te jetë cinike para portës sot skuadra e Zekër ja Ramadanit, dy raste dy gola. E shohim edhe njerë tjetër. Si rodhi aksioni është Ramadani, perfekt harkimi, edhe njerë tjetër, super Arno Ramadani. Asisti ti, dytë sot, e nisë shpejt topin këtu. Jo e vendusur mirë mbrojtja dhe Zeka e dënon skuadra.